Është mbajtur edicioni 9 i festivalit të karikaturës i organizuar nga Shoqata Hithe. Si vjet në këtë edicion, përnderje dhe të 150 vjetorit të themelimit të qytetit, janë prezentuar 150 punime. Kryetari kësaj shoqate Imri Musliu ka bërë hapjen e festivalit, duke treguar për sfidat e realizimit dhe detajet e organizimit të këtij festivali. Ju them të drejtën se kemi pas shumë telashe për arsye se e përmendën në fillim që 1318 karikatura të shfletuhen dhe të vlerësohen, është punë e madhe. Kemi punuar një ekip prej 5 vjetësh gati njofte, deri pastaj kemi caktuar një juri ndërkombëtare nga 5 anëtarë dhe këto janë karikaturat që i kemi përzier. T'ju them të drejtën që cilësia ishte mjaft e lartë, edhe dy ekspozitat e tilla kemi pas mundësi që t'i bëjmë me të njëjtën vlerë, por numrin 150 është i tillë që nuk na ka lejuar më shumë për shkak të 150 vjetor të qytetit të Ferizaj. Kështu që jemi dalë këtë numër. Ju falenderoj juve, ju falenderoj gjithë artistët që kanë marrë pjesë në këtë konkurs. Ky festival është mbështetur nga Komuna e Ferizaj dhe në emër të saj ka folur shefi i kabinetit të kryetarit Albion Sherife. Dua që falenderoj gjithë artistët që kanë qenë pjesë vazhdueshëm të tyre viteve në këto ekspozita, me pjesëmarrjen e tyre, me punimet e tyre, që kanë bërë që Ferizaj në këtë hartën e artit global të figuroj diku, por mbi të gjitha të prezentohet para qytetarëve tanë, por edhe më gjerë, arti i karikaturës edhe nga kërkëriusi tanë, por në vendet e ndryshme. Uroj që si kjo hekurudhë ku jemi ta shtu si për që është dhërë në këtë formë artistike, të rrugtoj gjatë ky festival, të rrugtoj gjatë Shoqata Hithi, me sukseset që pa dyshim janë evidente, por që presin që në tarë kultivohen dhe zhvillohen. Çmimi i parë nda për Agim Sulaj, artist i njohur ndërkombëtarisht. Është një fjalë mbi këtë konkurim ndërkombëtar të karikaturës, organizimin edhe nderin që më deri dhe ma dhe të papritur për vlerësimin dhe punësimin. Më vjen shumë mirë që në Kosovë Hithi po ecën me guxim, me dëshirë për të shpërndarë, për të dhënë idetë e humorit, për të çuar te njerëzit humorin, dashamirësinë, satirën, komunikimin nëpërmjet artit dhe kulturës. Mënyra se si ishte ekspozuar këto 9 vjet, ftesat, aktivitetet dhe vlerësuesit unë i kam ndjekur, janë vërtet autor të njohur ndërkombëtar, të cilët sot bëjmë pjesë edhe unë si fitues në këtë aktivitet sot. Njerëzit kanë nevojë për karikaturën, për satirën, të kuptojnë mekanizmin e saj dhe njerëz që do ta kuptojnë ju them vërtet që do të keni edhe ju dëshirë që të merreni edhe me karikaturën vetë, pse se kështu e filloi. Karikatura është ka një element të veçantë që i lidh njerëzit, nuk i ndan si mund të bëjë ndonjë art tjetër, ose ti nuk e kupton. Është për popullin edhe për njerëzit. Unë ju falenderoj, Zoti i Ri, urime dhe juve, urime dhe fituesve.